sa herë është folur për mbrojtësinë në Kosovë, gjithmonë fokusi ka qenë tek mbështetja që e marrin nga qeveria e Kosovës me grantë dhe subvencione, apo edhe tek rendimenti i prodhimit. Mirpo, ne shkuam dhe falëm me ata që e punojnë tokën e Kosovës. Shumë prej tyre nuk kanë pasur kurrë një kontratë pune dhe fatin e punës e gjejnë çdo mëngjes ndryshe. Puna e rënd, e paguar lekësht dhe e pasigurt ka bërë që numri i buqëve të bije drastikisht. Liberalizimi vizave pritet që ta favorizoj edhe më shumë largimin e punëtorëve të bujqësisë nga vendi dhe rrjedhimisht tokat të mbesin batalë. Për derisa, dokumentet qeveritare si kur programe reformash apo raporte përshkruaj një gjendje tjetër dhe nuk e trajtoj këtë problem, thua se janë në një botë paralele. Juftoj ta lexoni artikullin tim Djersa e përçmuar e buqëve në Kosovë 2.0 dhe të kuptoni hallet e tyre prej afër.